mbështetje e financiare të sistemit drejtësisë, për të garantuar pavarësinë financiare të sistemit, përmirësimin e kushteve të punës të gjyqtarëve të prokurorëve, përmirësim të ndjeshëm të trajtimit të material të punosve të sistemi, informatizim të gjithë sistemit, mbështetje financiare për shkollën e magjistraturës, si dhe trajnim të burimeve njerëzore, investim në burgje edhe dhoma para burgimi. Reformim të arsimit të lartë në përgjithësi dhe ati juridik në veçanti si një element i rëndësishëm në formimin e punojzëve të sistemit drejtësisë. Reformim shërbime ligjore, noteri, avokatin, dëmesim, të sistemi përmarimore tjerë, duke bërë të mundur ta, që ato të jenë më së miri në shërbim të qytetarit. Të nderuar pjesëmarrës, këto janë disa nga sfidat me cilat grupi i punës për shtetin së drejtës do të përballet për të dhënë zgjidhje të cilat do të jenë pjesë e programit për një rinë dhe shqiptare, zgjidhje të cilat do të materializohen në qeverisen e nesërme të Partisë Socialiste. Vazhdojmë me diskutimet se cili nga antarët e grupit punës është i lirë, thot mendimet e vetë. Po. Faleminderit. Unë mendoj se shoqëria shqiptare në mënyrë permanente ndeshet me dy sfida kryesore. Zhvillimi i qëndrueshëm me një demokraci funksionale dhe respektimi i shtetit të së drejtës. Tek shteti i së drejtës padyshim që një vend qendror zonë institucionet kushtetuese dhe ministryre prokuroria e përgjithshme e Republikës, e cila përfaqëson organin ekskluziv të ushtrimit të ndjekjes penale dhe ngritjes së akuzës. Në programin tonë ne theksojmë se mbështetim modelin aktual të organizimit të prokurorisë, e cila do të vijojë të mbetet një organ i llojit të veçantë apo sui generis, i pavarur nga tre pushtetet elastik. Ne besojmë se ky model i organizimit të prokurorisë ngelet më i miri, veçanërisht në kushtet dhe rrethanat të cilat kanë paraprirë të shoqëruar funksionimin e këtij organi në vendin tonë. Ende ngelet shumë e fort dhe sigurisht me pasoja të rënda nda interesit publik, ndërhyrja e pushtetit ekzekutiv dhe segmenteve të caktuara të politikës për qëllime dhe interesa korruptive, ndaj vendimarrjes apo funksionimit konform ligjit, jo vetëm të gjykatave, por dhe të prokurorive në të gjitha nivelet që ky organ përfshin. Ne angazhohemi të krijojmë kushtet e nevojshme për një prokurori të aftë dhe të përgjegjshme, e cila ushtron ndjekjen penale ndaj çdo shkelësi. Do të krijojmë kushtet për një organ të akuzës aktiv, duke depolitizuar përfundimisht ndjekjen penale dhe ngritjen e akuzës, duke u dhënë mbështetjen e duhur prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore, që konsiston në një trajtim sa më të mirë material dhe financiar të tyre. Ne do të ngrejmë një sistem të drejtë, real dhe transparent të karrierës prokurorëve, në mënyrë që të sigurohen për të ardhmen që çdo prokuror të ruajë të pasënuar integritetin e tij profesional. Do ta reformojmë policinë gjyqësore, duke e vendosur këtu të fundit në drejtimin dhe kontrollin real të prokurorit si kusht për zhvillimin e hetimeve të plota dhe të gjithanshme. Kam parasysh që me ndryshimet që ju bën së fundi i ligjit për policinë gjyqësore, sot për sot 70% e hetimit i ka kaluar policisë së shtetit dhe ky është një fakt i cili tregon qartë që kush e dominon sot hetimin në Shqipëri. Oficerët e policisë gjyqësore të prokurorisë duhet të jenë drejtuesit e shërbimeve të policisë gjyqësore. Kjo do të ishte mënyra e cila do t'i garantonte hetimin profesionalizëm edhe pavarësi nga ekzekutivi. Do të mbështesim me buxhet nga buxheti i shtetit policinë shkencore aq të nevojshme në kryerjen e hetimeve penale. Edhe këtu marr shkas nga një detaj shumë i vogël që kam konstatuar në buxhetin e shtetit për këtë vit, imagjinoni për policinë shkencore qeveria planifikon 20 milion lekë të reja, ndërkohë që për pajisjen e mobilje të zyrave dhe përfaqësive tona diplomatike jashtë vendit planifikon 130 milion lekë të reja. Pra kjo është një diferencë shumë e qartë asaj që çfarë kërkojnë të bëjnë në prokurorinë. Thjesht dhe vetëm është një organ të cilin çdo ditë më tepër synojnë ti asistojnë pavarësinë. Besoj që një gjë tjetër shumë e rëndësishme që do na duhet të bëjmë është që përmes ndryshimeve kushtetuese do duhet të heqim imunitetin e zyrtarëve të lashtë shtetror, në mënyrë që prokurorisë të heqim çdo lloj pengese në hetimin e krimeve në fushën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës,
krime që janë bërë aq shumë të ndeshura dhe që në fund fundit pronojnë një sistem të tërë të së drejtës në Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit. Para së gjithash doja të theksoja që sistemi penitenciar është një hallë shumë e rëndësishme e sistemit drejtësisë. Them është e rëndësishme për vetë faktin se është i vetmi sistem i cili kërkon një kooperim të gjithanshëm të gjithë institucioneve tjera, siç është policia, prokuroria, gjyqësori, ministria punës, ministria arsimit. Po çfarë është evidentuar deri tani? Mjaft institucione ndërkombëtare dhe organizma ndërkombëtare të cilët monitorojnë të drejtat e njeriut të këtyre individëve të që është privuar liria në për dhomat e paraburgimit dhe në përburgje, krahas kontributit të tyre të vazhdueshëm me trajnim të personelit, kanë evidentuar mjaft të meta dhe mangësi. Të meta dhe mangësi janë vretur dhe në drejtim të legjislacionit. Kjo mazhorancë ka menduar vetëm thjesht për të krijuar hapësira për individ të cilët u është privuar liria, duke krijuar ligje apo akte të tjera nën ligjore për t'i favorizuar në interes të pushtetit. Fare mirë, kjo është evidentuar dhe në zgjedhjet e vitit 2009 dhe në zgjedhjet e 8 majit të vitit 2011. Mjaft individ të cilët ishin të akuzuar për vepra të rënda dhe vuanin dënimin, janë dhënë padrejtisht leje vetëm për të favorizuar në interesin e subjektit për katës të pushtetit aktual. Janë njësër problemesh në sistemin penitenciar. Për më kryesore të ndo të veqoja një paqëndrueshmëri në punë të personelit. Kjo ndikon dukshëm në uljen e profesionalizmit në punë dhe sjell një kosto të lartë për shtetin. Ka mjaft individ që në vitet në vazhdim 2003, 2004, 2005 janë trajnuar në mjaft vende të zhvilluara qoftë në sistemin penitenciar, qoftë edhe në sistemin e të drejtës në tërësi dhe janë flakur nga puna si rezultat i mos korespondimit të tyre me subjektin e partisë të pushtet. Ndaj, si një element dhe një domosdoshmëri absolute, do shikohet në përparësi përshtatja një legjislacioni bashkohor në përputhje me standardet e këtyre vendeve të cilët kanë një nivel shumë të lartë dhe ne që aspirojmë që të jemi pjesë të BE. Një problem shumë i rëndësishëm që evidentohet sot është mosdhënia me punën e burgosurve. Ndaj është shumë e domosdoshme dhe del e nevojshme që të hartohet në këtë legjislacion të përcaktohen akte të cilët normojnë punësimin e dënuarve, që këto individ vërtet janë privuar nga liria, por ajo çka është më kryesorja të jenë të gatshëm nesër për të riintegruar në shoqëri. Kjo domosdoshmërisht ka nevojë për një koordinim të gjitha zyrave të punës, të gjitha zyrave rajonale të arsimit, të punësimit, të organeve të qeverisjes vendore, të shërbimit të provës, ku të kërkohet një bashkëpunim më i mirë me institucionet penale dhe organet tjera për të arritur rezultatet për uljen e krimit dhe sidomos të një kategorie të veçantë si që janë të miturit dhe gratë. Pa dushim, unë nuk kam dërmend të zgjatë më shumë, janë njësër problemesh, por edhe një problem është shumë aktual, edhe sot është diskutuar në për media, është problemi të smurve mendorë. Është e pa falshme, por është realitet, është fakt që mjaft të smurë mendorë vazhdojnë të qëndrojnë në për institucione në mënyrë të pa drejtë, vazhdojnë të qëndrojnë në burg edhe pse kanë marrë një mjekim të detyruar, vazhdojnë të trajtohen si të burgosur. Pra edhe kjo është një hallk dhe lozin kungullesha dy institucionet, dy ministrit, dy dikastere të rëndësishme, si që është Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Drejtësisë. Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Drejtësisë. Një problem shumë i rëndësishëm është dhe problemi që duhet të riparë në këtë program është për alternativat e dënimit. Duhet kuptuar qartë, jo vetëm duhet kuptuar, por në legjislacion përcaktohet qartë, që nuk kapse të thuhet që për çdo vepër duhet pa tjetër do e mos të marrë një ndëshkim në burg.
sepse kjo krijon dhe disa probleme të tjera shumë të rëndësishme sociale në shoqërinë dhe në familjet shqiptare. Vendosja e alternativave të dënimit është një element shumë i rëndësishëm që ndoshta do rishikohet nga grupe të tjera të punës, por mendoj që përshtatja në tërësi e legjislacionit penitenciar shqiptar me legjislacionin e vendeve të BE-s do jetë një produkt shumë i mirë dhe unë kam bindjen që në programin e Partisë Socialiste kjo do të evidentohet si nevojë dhe si një domosdoshmëri, që të mos mbetemi vetëm tek ligjet për të nxjerrë dënuarit për të votuar kur i duan partisë në pushtet, por të ketë një trajtim konform të gjitha konventave dhe drejtave të njeriut. Faleminderit. Faleminderit. Kur flasim për reformën në drejtësi dhe shtetin së drejtës, unë do doja ndaleshën në dy momente të rëndësishme në arsimimin juridik, qoftë ato publik apo jo publik privat, dhe në shkollën e magjistraturës. Në fund fundit në të gjitha këto institucione, brumi produkti vjen nga këto fakultete. Përballemi një fenomen që krahas universitetit publik kemi shumë fakultete private dhe në ka inflacion në produktin që ne nxjerrim diplomën çdo vit, këto më shumë se kushdo tjetër e kanë fakultetet e drejtësisë ose shkollat juridike. Është shumë e rëndësishme që krahas rritjes së cilësisë së arsimit në kuadër të pjesës së programit që kemi për arsimin në përgjithësi, arsimi juridik do të jetë prioritar, duke synuar jo sasinë, se sa cilësinë. Dhe çështja e dytë është shumë e rëndësishme është se megjithëse ky sistem duhet funksionojë sipas standardeve të kërkuara, ne nuk kemi përgatitur ende grupin e ekspertëve, të juristëve, specialistëve, të cilët do ta çojnë këtë sistem në standardet e BE-s. Çka do thotë, kemi një mangësi shumë të madhe në formimin me standardet, me legjislacionin e BE-s, me praktikën e gjykatës evropiane e drejtave të njeriut, praktika e fundit, nëse kujtohet gjykatën kushtetuese lidhur me konfliktin mbi ujrat, tregoj që ne nuk kishim ekspert mbi të drejtën e detit, vetëm një ekspert që kishim e kishim pjesë të trupit gjykues në gjykatën kushtetuese. Pra kërkohet që të tregojmë më shumë vëmendje për krimin e profileve e specialiteteve që janë të domosdoshme në kuadër të integrimit në BE. Shqetësimi i dytë ose problemi i dytë shumë i rëndësishëm është buxheti dhe mënyra e financimit të arsimit juridik, të arsimit përgjithësi dhe atij juridik në veçanti, pasi ka diskriminim, ka një diskriminim shumë të madh dhe mendoj që në këtë kuadër shumë rëndësi do t'i japim edhe kërkimit shkencor, pra jo vetëm formimit bazë, por dhe kërkimit shkencor të programeve, jo master për master, por për të përgatitur specialist në fushat ku sistemi i drejtësisë sot ka nevojë. Qoftë për specialist, për gjyqtar, prokuror, por dhe për shërbimin ligjor falas, për policinë gjyqësore, policinë kriminale, për punojësit e administratës burgjeve. Dhe një çështje tjetër që do zër vend të veçantë dhe unë ftoj këtu këdo që mendon se mund kontribuojë sadopak në përmirësimin e kurrikulave të arsimit, por edhe të programeve që do të lidhen me reformën në drejtësi, është që ne duhet të nxisim sa më shumë të tërheqim grupin e juristëve, juristë që kanë mbaruar fakultetet, kanë mbaruar shkëlqyer, që janë pa punë sot dhe që kanë ide shumë të mira, duke u bazuar në vlerësimin e kërkesave që ka tregu i punës. Dhe fundit fare, është krijuar ose funksionon shkolla e magjistraturës, shkollë e cila kontribon në formimin fillestar vazhdues të gjyqtarëve, prokurorëve. Mendojmë që kjo shkollë duhet forcuar më shumë, deri tani është mbajtur më shumë me buxhetin e donatorëve. Donatorët për shkak të krizës janë duke larguar në program buxhetin e shtetit. Unë them që Partia Socialiste në qeveri do ta mbështesë shumë shkollën e magjistraturës me programin fillestar ose mos ato vazhdues. Dhe duke trajnuar edhe administratën, administratën gjyqësore tek e cila ofron shërbime të ndryshme për publikun. Por ajo që është shumë e rëndësishme është jo thjesht numri i trajnimeve, se sa cilësia dhe pajisja e gjithë gjyqtarëve, prokurorëve dhe punojësve të tjerë që punojnë në sektorin e drejtësisë me të rejat, me abditimin me informacionin më të fundin në lidhje me legjislacionin, praktikat më të mira të funksionimit të sistemi gjyqësor dhe shtetit drejtës në vëndet e tjera.
me qëllim që Shqipëria të jetë model edhe në përdhënien e drejtësisë dhe mos të jemi ndër ato vende sikurse Rusia, vende të tjera që do të rrisin numrin e çështjeve që do të paraqesin në gjykatën e Strasburgut. Unë mbyll fjalën këtu duke ftuar cilindo që mendon që mund të kontribuojë me përvojën e tij ose të saj në reformimin, në mbledhjen e mendimeve se si mund të përmirësojmë më mirë programin e shtetit drejtës së formimit juridik, qoftë fillestar, vazhdues dhe atë të avancuar për të përballur sa më mirë zbatimin e programit të drejtësisë. Faleminderit. Vasilika, Damiani, dy gjëra. Unë ju përgëzoj një për nismin që keni marrë si komision për ta pasuruar atë pjesë programit Partisë Socialiste që bën fjalë për drejtësinë. Kuptohet, është një çështje shumë delikate, është një çështje që shkon përtej një shumicë thjesht të një partie, qoftë Parti Sonë që do të vinë në pushtet. Prandaj është shumë e rëndësishme që disa elementë të përcaktohen qartë dhe mbi gjitha roli që do të luajë dhe ajo maxhorancë nesërme, kërshi pushteti gjyqësor. Dikush ka thënë që ndryshimi fillon edhe nga pak njerëz. Pak njerëz të dur në pozicione kyçe mund bëjnë ndryshimin kritik të një sistemi. Dhe këtu flas te koka. Gjëja duhet kap te koka. Kyçi i problemit drejtësi për mendimin tim, për mënyrën se si e shikojmë ecurinë e këtij sistemi sot, janë gjykata kushtetuese, gjykata e lartë. Dhe fatkeqësisht majoranca duke pospasur votat për të bërë ato ndryshime që duhet, ka zgjedhur format më të ulta, më antiligjore dhe më shëmbujt më të këqi se si mund të nënshtrohet një pushteti i tillë. Dhe këtu në fund fundit edhe ne në parti, në programin e Partisë Socialiste shumë mirë mund të vëmë mënyrën se si do të sillet dhe parlamenti nesër. Qoftë ndryshimin e rregullorës, qoftë shumë element tjerë për mënyrën se si përzgjidhen gjyqtarët e gjykatës lartë, gjykata kushtetuese. Nëse do të rregullohet kupola e drejtësisë, unë them se krijohen modelet e mira për të reflektuar në gjithë nivelin e sistemit drejtësisë. Kjo është një pikpamje që unë e kam ndarë dhe me shumë kolegë tjerë dhe vazhdimisht dhe diskutojmë që duke rregulluar koka ka shumë mundësi që dhe precedentet gjyqësor të konsolidohen, por dhe vetë sistemi të ndjejë që është në një përgjegjësi dhe në një kontroll. Do të them vetë sjellja e Partisë Socialiste nesër në pushtet, qoftë edhe duke e sankcionuar në program për mënyrën se çfarë ne do të ndryshojmë në mënyrën se si duhet sillet kuvendi në përzgjedhjen e këtyre pra pjesës kupolës sistemit, unë them se do të ketë një ndikim pozitiv nëse vërtet do të qëndrojmë aty parime. Edhe atëherë kur duket e pamundur, unë prapë përsëris zgjedhja e njerëzve të durr në vendet e dyra, në dura i jep një impakt pozitiv kudo. Unë them se uroj sukses edhe tavolinës, por mbi gjitha duhet mbledhur mendim nga sa më shumë ekspert që ta pasurojnë këtë çështje, sepse është një çështje që kërkon kontribute jo vetëm të një grupi të ngrush ekspertësh brenda PS-s, por nga shumë fusha dhe eksperjenca në sistem. Falenderoj. Dhe më jot, koli, më këmë në qëka? Ndë, duke Kolega Damiani, doja të vija theksin të një element shumë i rëndësishëm i shtetit drejtës, i cili në vlerësimin tim reforma në drejtësi në këto 6-7 vite të fundit ka shënuar, ose më saktë reforma ligjore për çështjet e drejtësisë ka shënuar një regres, ose në rastin më të mirë në momentet caktuara stagnacion. Natyrisht kjo ka ardhur për dy. Ky problem duhet adresuar në një rafsh shumë planësh dhe duhet jetë pjesë e kësaj e këtij grupi pune, po dhe më gjerë, mbasi legjislacioni dhe në përgjithësi reforma në drejtësi nuk është një çështje që mund zgjidhet me një të rënd lapsit sapo merret pushteti dhe ndrohet një ministër. Mbasi ajo që ne kemi parë në këto 6 vite, duke lënë një anë mungesën e vullnetit për të progresuar, e shtyrë dhe nga fakti që drejtësia është parë si mjet dhe jo si qëllim, pa shtetis drejtës nuk ka qenë qëllim dhe prioritet i këti pushteti, por është parë më shumë si mjet për të zgjidhur problemet e politikës ditës, nga nga tjetër kemi vrejet edhe fakti që ato institucione, marim shumëllën e Ministrisë Drejtësis, apo institucionet e tjera të shtetit, cilat kanë për detyrë, në minimum të draftojnë ligje cilësore, të miratojnë legislacion cilësor, i cili të arrit të prodhoj progres, dhe mos tjetë thjesht dhe vetëm arnime apo
miratime ligjesh në një list që tenton të shitet si për afrim e legislacionin e drejtësisë, pra gjithë ky proces në thelb kërkon kapacitete njerëzore, kapacitete që ne shohim që nuk janë. Kjo është shkaktuar edhe për faktin se futja e militantëve ose largimi i specialistëve nga strukturat e shtetit, duke filluar nga më kryesore Ministria e Drejtësisë, ku parada e ministrave në këto 7 vite dhe njerëzve që kanë përcaktuar atë institucion flet vet, ku përpjekja e atyre institucioneve ka qenë më shumë në shërbim të ndonjë komisioni hetimor të radhës, sesa të përgatitjes së atyre ligjeve që do të shërbenin në minimum shtimit garancive ose mirë funksionimit procesit, në këto 7 vjetë është parë që 6 apo 7 vjetë është parë që kjo nuk ka funksionuar. Po dhe në ato raste kur në aparencë ka pas një përpjekje për të miratuar në një ligj të themi që nuk ishte lidhje me politikën, marrim shembull në ligjit antimafia apo në një ligj tjetër, është e qartë pamundësia e këtij e kësaj majorance për të prodhuar legjislacion dhe për të harmonizuar legjislacionin edhe si parakusht për integrimin në BE. Dhe them se ky grup dhe në përgjithësi programi këtë pjesë duhet bëjë maksimumin për ta adresuar drejt në mënyrë që me afrimin gjatë këtij viti, po dhe me ardhjen ose me ardhjen në pushtet Partisë Socialiste të ketë një strategji të qartë për ta implementuar dhe për ta zbatuar në këtë drejtim, në drejtim të reformës ligjore për çështjet që lidhen me drejtësinë, duke pasur parasysh që çështjet e drejtësisë nuk mund të adresohen nisur nga nevojat politike ditës, po janë madhore dhe si tilla kërkojnë strategji afatgjata dhe impenjime të mirë studiuara. Faleminderit Pollore. Atë që nesër në pushtet nuk vjen në një situatë legislative boshe, por është një situatë legislative e konsoliduar gjatë 20 vjetëve. Problemi është që gjatë viteve drejtësia nuk ka çaluar apo nuk ka ecur në drejtimin e duhur për shkak të mungesës së vullnetit politik. Unë mendoj se ne kemi të gjitha mundësitë që gjyqtarëve dhe prokurorëve t'u lëmë pavarësinë e nevojshme për të ushtruar kompetencat e tyre sipas ligjit. Tu krijojmë të gjitha hapësirat e nevojshme, kushtet e punës, që ata të bëjnë drejtsinë ashtu siç përcakton ligji dhe kushtetuta. Sot ka rezerva të mëdha për mënyrën si funksionon gjyqësori. Natyrisht ka probleme që duan rregulluar. Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut parashikon mundësinë e qytetarëve që ata të kenë mundësinë e një apeli. Ne dhe sot kemi 3 shkallë gjykimi. Duhet të përcaktojmë pozicionin e gjykatës lartë. Në qoftë se deri dje thuhej që gjykata e shkallës së parë bën projekt vendime dhe gjykata e apelit bën vendime, sot për fat keq jemi në një situatë që shkalla e parë dhe shkalla e dytë bën projekte vendime gjyqësore dhe gjykata e lartë bën vendime. Neve duhet të përcaktojmë qartë pozicionin e gjykatës lartë. Gjykata e lartë duhet të jetë ashtu siç përcakton kushtetuta, si një shkallë, si një hall gjyqësore që unifikon praktikën gjyqësore. Nëse ne do të qëndrojmë strikt këtij pozicioni, atëherë nuk do të kemi shumë dyndje të njerëzve që nuk meritojnë të shkojnë atje, por atje do të nominohen njerëz që dinë të shkruajnë vendime, që dinë të orientojnë praktikën gjyqësore. Është për të ardhur keq që sot gjykata e lartë vazhdon që jep zgjidhje pothuajse çdo çështje gjyqësore që nisë shkallë të parë, vazhdojnë në apel e në gjykatë lartë. Unë mendoj që ndryshimet e kodeve procedurale, penale apo civile, janë domosdoshmëri për të ardhmen, për të përcaktuar qartë pozicionin e gjykatës lartë. Përsa i përket drejtësisë penale, unë mendoj se hallka e dobët sot ngelet policia gjyqësore. Policia gjyqësore, baza është policia e shtetit. Neve, unë besoj që Partia Socialiste do të ketë vullnetin që policinë e shtetit ta kthej në mision e vetë, në policitë të shtetit dhe jo në policitë të pushtetit. Sot është për të ardhur keq që çështjet gjyqësore penale, cilë ndiqen nga policia e shtetit, më parë i mëson kryeministri apo ministri, se sa prokurori që ka detyrë funksionale. Neve do të heqim dorë dhe kam besim se do të
të japim një drejtim tjetër mënyrës funksionimit të policisë shtetit. Për të kthyer atë në polici gjyqësore, ashtu siç e përcakton kodi procedurës, ashtu siç e përcakton kushtetuta e vendit. Vetëm kështu neve mundet të krijojmë një ndërturje të mirë të hallkave drejtësisë penale, midis policisë edhe prokurisë së shtetit. Natyrisht, vullneti politik këtu është shumë i rëndësishëm. Dhe unë mendoj që vullneti politik i Partisë Socialiste nuk mungon. Ne jemi për të bërë shtetin e së drejtës dhe shteti së drejtës esën në ato binar që vendet e Bashkimit Evropian i kanë konsoliduar ndër vite. Sot është për të ardhur keq shumë çështje që neve sot i kemi prezencë në media, që diskutojmë gjithë, janë rezultat i ndryrjes së kushtetit gjyqësor. Neve nuk do të ndërhyjmë në veprimtarinë e policisë gjyqësore, nuk do të ndërhyjmë në veprimtarinë e prokurorisë, por mendoj që do të lejojmë që si prokuroria dhe policia të kryejë detyrat ashtu siç i përcakton kodi i procedurës penale, ashtu siç i përcakton kodi penal. Fakt pa rënë për slitje të kolegve, pa dyshim që sfida e këti grupi punje është shumë e rëndësishme dhe shumë e madhe në drejtim të gjithë këtyre që ne thamë. Është tepër të them dhe të përsëris që sot për fat keq gjykata tona nuk janë më të pavarura, dhe duke mos qenë më të pavarura, pa dyshim që nuk janë më as profesionale dhe shpesher nuk janë më as eficiente. Sot gjykatat tona nuk janë në nivelin më minimal që duhet ishin të ndëshkimit ndaj krimit, ndaj korrupsionit, por edhe në zgjidhjen e konflikteve civile mes palëve, dhe sidomos në zgjidhjen e konflikteve të pronësisë, cilat kanë vite e vite që janë bërë gangren gjykatat shqiptare dhe ende nuk po gjejnë zgjidhje. Unë do të ndalesha shumë shkurt në një moment që shumë pak u përmend këtu dhe që ka të bëjë ndoshta me Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Pa dyshim që në maj të gjithë këtij dështimi të madh të sistemit që ndron Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Sot KLD-ja ka humbur plotësisht misionin e vet kushtetues. Ajo ka dështuar totalisht në gjithë përmbushjen e detyrave të veta që i ngarkon kushtetuta. Sot KLD-ja nuk besohet më as nga vetë gjyqtarët, të cilët realisht e shikojnë me mjaft mos besim mënyrën se si funksionon, mënyrën se si përzgjidhen, mënyrën se si emrohen, mënyrën se si transferohen gjyqtarët dhe mënyrën se si kontrollohen gjyqtarët. Edhe pse ligji ka disa vite që është miratuar dhe e ka pas detyrim ta bënte, KLD-ja sot ende nuk ka një sistem të mirëfillt vlerësimit, performancës dhe të punës së gjyqtarëve. KLD-ja ende sot nuk ka miratuar një sistem pikëzimi të punës së gjyqtarëve, i cili do të vlente dhe do të ishte kriteri bazë në transferimet dhe sidomos në ngritje në detyrë të tyre. Por sot KLD-ja për fat keq ka dështuar edhe në procedime disiplinore të gjyqtarëve. U bën ndofta vite që nuk kemi gjyqtar të proceduar disiplinarisht. Edhe pse sot ka dhe flitet me të madhe që ka dy inspektorate të cilat kanë për detyrë ligjore dhe shpesher këtu ka pas dhe diskutime për të kontrolluar dhe për të inspektuar punën e gjykatave shqiptare. Sot KLD-ja nuk ka zbatuar sistemin ose të paktën të ketë miratuar dhe të ketë zbatuar një sistem minimal rregullash cilat kanë të bëjnë me karrierën e gjyqtarëve dhe ngritjen detyrë të tyre. E pa dyshim që të gjitha këto kanë sjellë pastaj pasqyrimin e vetë në punën e gjykatave dhe sigurisht kanë sjellë atë që ne jemi në këtë gjendje që jemi sot me sistemin e gjyqtarëve. Është e patolerueshme në fakt edhe një moment tjetër që megjithëse kanë kaluar disa vite nga vendimi i gjykatës kushtetuese, sot ende ne nuk kemi një projekt ose një ligj të miratuar për mënyrën e organizimit dhe të funksionimit konferencës gjyqësore. Është
institucioni i parashikuar në kushtetut, bazë i cili zgjedh 9 gjyqtar për në këshillin e lartë të drejtësisë, të cilët janë baza pastaj e funksionimit të mtejshëm të këtij institucioni. Është e papranueshme për ne praktikat e fundit konferencës gjyqësore kombëtare, ku disa antarë të këshillit lartë drejtësisë janë zgjedhur pa ligj, janë zgjedhur pa modalitetet, pa procedurën, pa kuorumin që duhet në fakt këto gjërat i përcaktonte ligji për konferencën gjyqësore. Dhe këto janë detyrime e cilat gjitha janë shprehur në vendimin përkatës të gjykatës kushtetuese. Për ta mbyllur në fakt mes gjyqtarëve, por jo vetëm, gjithmonë më shumë ka ekzistuar bindja se mes edhe shqetësimit që kam pasur, ka ekzistuar bindja që drejtësia bëhet, pa dyshim që bëhet, edhe në Shqipëri, ashtu si edhe në shumë vende tjera demokratike, por bëhet vetëm me një kusht, dhe kushti është që në qoftë se politika e do këtë gjë. Unë bashkohem plotësisht me atë që tha Zoti Sollaku, që në qoftë se ka vullnet politik, dhe në qoftë se politika vërtet dëshiron ta bëj drejtësin, drejtësia bëhet. Unë sot jam dy fish i obliguar dhe i kënaqur njëkohësisht, jo vetëm si ish gjyqtar prej më shumë se 15 vitesh, por padyshim edhe si përfaqësues si Partisë Socialiste, edhe si pjesëtar i këtij grupi pune. Dhe dua të them sot që dhe më vjen mirë që ne realisht e kemi seriozisht dhe dëshirojmë të vërtetë që ta bëjmë drejtësinë në këtë vend. Ju faleminderit. Atëherë, unë së pari duhet të falenderoj të gjithëve për angazhimin në grupin e punës, për ato mendime që këmbyem në këtë takim të sotëm. Sigurisht që periudha në vijim është periudhë goxha intensive. Nuk mund t'ju them asgjë për atë që lidhet me pjesën profesionale të punës suaj, se s'kam asnjë dyshim, por ajo që dua të insistoj, dhe që edhe në bisedën me shekën si drejtuesi i grupit, edhe me gjithë grupet e tjera, që gjithçka që ne po zhvillojmë duhet ta përhapim sa më shumë tjetë e mundur. Do të thotë që është e mundur që çdo gjyqtar në Shqipëri, çdo prokuror në Shqipëri, çdo avokat në Shqipëri, çdo noter në Shqipëri, çdo përmbarues në Shqipëri, çdo administrator i administratës së drejtësisë, çdo pedagog në institucionet e shkollave të larta juridike të mund të ketë një mundësi komunikimi me atë çfarë ne po bëjmë. Nuk është e thënë të jetë me partinë tonë, por duhet që ne të arrim të çojmë mesazhet tona konkrete tek të gjithë këta dhe padyshim edhe të gjithë njerëzit e tjerë, sepse unë ilustrova pak, janë rreth 90.000 familje shqiptare që në një farë mënyrë tjetër përballen në dyert e gjykatës. Është domosdoshme që ajo çfarë kemi filluar si vizion në programin e 5 nëntorit ta përçojmë tek çdo njeri për t'treguar realisht pse, si dhe ku ne jemi të ndryshëm në atë çfarë jemi përgatitur të bëjmë në qeverisjen e nesërme, ndryshe nga qeverisja e sotme. Faleminderit.